Dyja pas vërshimeve Asambegua se siti kthehet normalitetit. Pastrimi i shtëpive dhe rikthimi i tyre në gjendje normale për banim paraqet një ndër problemet më të mëdha me të cilën tani më dy javë po përballen banorët e Asambegut. Ata ankohen se u mungon ndihma për pastrimin e shtëpive, ndërkohë që edhe dezinfektimi nuk është kryer plotësisht. Banorët të druajnë edhe nga përhapje ndonjë smundje apo epidemie, për shkak se edhe mënjanimi i kafshëve të ngordhura është realizuar shumë ngadal. Ndërkohë edhe sot i tërë Asambegu i mbështetur nga policia dhe ushtria ishin vënë në kërkim të Elife Fejzullahut, poshnjës 16 muajshe që rezulton e zhdukur që nga dite pare vërshimeve. Edhe për kundër që asot nuk u gjet asnjë gjurmë nga Elifi, familjarët nuk humbin shpresat dhe shprehen se do të kërkojnë deri në gjetjen e trupit të saj. Ndryshe nesër përfundon gjendja jashtëzakonshme dhe qeveria do të largojë të gjitha makineritë dhe mjetet nga Asambegu.